Përshëndes kolegun Eni Ferati. Eni, çfarë është duke ndodhur në zonën ku pati lëndë plasëse? Po, Sidorela, për pak minuta, ashtu siç paralajmëruan, fakt është kthyer në një vend ngjarje ose thënë ndryshe një skenë krimi, kanë bërëtur ekspertët kriminalistë, të cilët po bëjnë edhe kthyerjen e vendit ngjarjes dhe fiksimin e provave të cilët janë gjetur, bëhet fjalë pikërisht për ato shashka të fuqishme të cilat u hodhën në drejtim të derës kryesore të kryeministrisë. Është bërë fiksimi i këtyre provave, operatori Lintaku mund të na ndihmojë edhe me pamjet konkrete ku pasi të merren këto prova, më pas do të nisin edhe hetimet pikërisht për personat që kanë hedhur këto sende që rrezikuan edhe jetën e punonjësve të policisë, ndërkohë që bulevardi është boshatisur tasmë dhe thjesht po hiqen materialet që ishin vendosur kryesisht për skenën ku mbajtën edhe fjalimet e liderëve të opozitës. Cilat ti mund të na ndihmosh në këto momente të bulevardit që është duke u pastruar, Eni, nëse është e mundur? I shojmë për pak çaste. Po, patjetër, operatori Lintaku do na mundësoj, janë në punojësit kryesisht të gjithbin pastrimet, ato që po bëjnë edhe pastrimin e bulevardit, për shkak të mbeturinave që kanë lënë pas protestuesit. Ende në fakt po qëndrojnë forcat e policisë se janë të planizuara me shërbim pranë kryeministrisë, ndërkohë që numri i protestuesve tashmë është thuajse zero, pasi të gjithë janë larguar, shikojmë vetëm disa protestues në fund të bulevardit pranë sheshit Skënderbej. Falenderoj jeni për këto detaje që ndave sa i takon edhe nisjes së hetimit kundrejt personave që e hodhën dhe lëndët plasëse drejt derës së kryeministrisë. Në kaun tjetër të ekranit, ashtu siç e shihni në këtë moment edhe të plot, vion Berisha marshimin e tij.